Ne do të vazhdojmë, Sonila, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Faleminderit që të zakonisht zgjimi për femrat është i çuditshëm. Redaktisht. Jo, pse është i çuditshëm? Për me shkujt është i çuditshëm, sepse për të ngrihet. Mirë se kisha me këto saltanete që ju keni pastaj. Po, ti do thuash zgjatet në kohë dhe pastaj përkon direkt me zgjimin e mashkullit dhe mashkulli është gati, femra është bërë pas 2 orë. Ne bëhet gati për 5 minuta, ju doni 55 minuta. Megjithatë ne gati jemi mësuar që çojmë çikerët se merret dhe me këto si punë shtëpie, kështu si fëmijë. Absolutisht. Kështu që nuk është shqetësim. Titullarja është mbulon një institucion i cili shqiptarët shumë i ndjeshëm, të shumë shqiptarë, ne po flisim pak Sonila gjatë kohës që juve ishi duke ardhur, të dyja kanë prona, dhe unë të dyja i thash që harrojni të një të histori, ose prisnin që i këduroni. Ne me zi pritëm rase, se të fitojnë tani publikisht të duham që të marim prona, të marim këtu, okej që do e zgjidhje. Të pak dhe Sonila nuk do anë të bëjmë si një dit normale punët agjensia, ku presim njerës dhe dëgjojmë problemet të tyre, kështu që për mua është gjithë të zakonshme. Të pak të nuk do, me sa të gjova unë nuk do anë kimojnë në Strasburg. Kjo është gjë shumë, një lajm shumë i mirë për shtetin shqiptar. Gerti, se nga që po, me që kemi shansin e madh do hymë qik me mik këtu në ekran që... Jo, është kjo është motivim edhe për punën tonë në mënyrë që pronarët të din tani që ne diçka po bëjmë të mirë. Dhe çfarë konkretisht po bëhet, Sonila, në këtë rast? Në fakt, Gerti, të flasësh për pronat, i bie që unë të vija këtu me një dëngë të madh dosjesh me vete për të demonstruar se sa e koklavitur është kjo historia e pronave në vendin tonë. Jo sepse është kështu se them unë, po sepse kështu e kemi gjetur ndërkohë dhe kemi një vullnet të mirë për të dhënë një drejtim dhe një zgjidhje problemit të paktën të kthimit dhe të kompensimit të pronave. Por, ky problem nuk fokusohet vetëm tek kjo agjensia cilën drejtoj unë sot, por është një problem i lidhur shumë edhe me zyrën qëndrore të regjistrimit pasurisë paluajtshme, edhe me agjensinë e legalizimeve, me arkivën e shtetit, pra janë një sër institucione shtetërore të cilat ka rol dhe ndikim shumë të madh në zgjidhjen e këtij procesi. E rëndësishme është që qeveria shqiptare tashmë ka marrë një nismë konkrete për t'i dhënë një rrugë zgjidhjeje problemit të kthimit dhe kompensimit të pronave në Shqipëri, por një problem të harmonizuar këtë edhe me të institucionet e tjera të cilat trajtojnë pronën. Kemi marrë përsipër që të mbyllim regjistrimin fillestar të pasurive në Shqipëri, që e menaxhon zyra qendrore e regjistrimit pasurive paluajtshme. Ashtu sikurse kemi marrë përsipër të japim një zgjidhje dhe çështjes së kthimit dhe kompensimit të pronave. Sot në agjensinë e kthimit dhe kompensimit të pronave ka shumë kërkesa ende. Janë rreth 8000 disa dosje ende në shqyrtim, të cilat presin një vendimmarrje. Por ne kemi marrë një vendim, i cili është, le të themi, edhe një vendim teknik, por i diktuar kjo edhe nga kushtet që gjetëm. Të vizullojmë të proces deri në ditën kur neve do jemi në gjendje të paraqesim pranë qeverisë edhe Parlamentit Shqiptar një platformë të sakt të zgjidhjes së pronave dhe të procesit të kthimit dhe kompensimit të pronave. Në qoftë se flasim për vajzat kanë problem me kthimin, kanë dosje në shqyrtim që nuk janë kthyer akoma, ky është proces i cili një ditë do të vi fundi, sepse në 23 vite komisionet e kthimit të pronave apo zyrat rajonale apo dhe agjensia kanë kthyer gjithsej rreth 49.000 vendime dhe kanë ngelur 8.000 dosje për shqyrtim. Pra le të themi që ky proces është drejt fundit, pavarësisht gangrenës dhe gangrenizimit që ka pasur procesi gjatë këtyre viteve. Problem të madh kemi kompensimin e pronarëve. Një proces i cili ka filluar që nga viti 93 me vendimarrje, pra pronarët të cilët u zën prona e tyre me tokë bujësore të ndarë me 7501-shin ose me objekte shtetërore, rrugë, trotuare, shkolla, kopshte, më të thash. Janë të pajisur nga një vendim kompensimi në duart të tyre, por nuk kanë arritur dot të realizojnë të drejtën për të kompensuar, apo qoftë për të vënë përpara një alternativë zgjidhje se si mund ta zgjidhin të shqetësim që kanë. Dhe qytetarët të cilët kanë këtë shqetësim në zyrat tona trokasin për ditë dhe presin që të përfitojnë apo të dinë se kur do filloj ky proces dhe kur ata mund të kenë një zgjidhje, le të themi, për këtë problem. Këtu dhe për këtë gjë jemi duke punuar shumë intensivisht gjatë këtij viti dhe mendoj se grupi punës që është ngritur edhe me urdhër të kryeministrit, por edhe grupi punës që drejtohet nga zëvendës kryeministri për grumbullimin dhe inventarizimin dhe të gjitha pronave shtet, jemi në hapa të mirë
deri diku për të dhënë një për të shkuar përpara një tavoline me zgjidhje konkrete të procesit. Okej. Okay. Bëjmë një pauzë edhe për një frymarrje, sa shkojmë pak në publicitet. Pas pak. Kthehemi pas pak me vazhdim flasim për pronat. Dosjet janë shumë, po kam përshtypjen gjithë shqiptarët duan kompensim financiar sesa kompensim fizik. Do ta pyes titullaren për këtë. Pas pak. Mirë, kthehemi në studio. Jam me zonjën Sonila Qato, drejtoreshe e Agjensisë Kthimit Kompensimit Pronave, me kolegen e Dira Gjoni, me kolegen që dhemi çdo weekend dhe moderatoren Etelina Nikola. Dhe thash, ta mbyll aty ku e lash, Sonila, është e vërtet, sepse edhe Edlira pas publicit, gjatë publicitetit më theksoj, është e vërtet që më shumë tentojnë shqiptarët, kam përshtypjen më shumë të kompensimi financiar sa i fizik. Jo, është relative. Aha. Dhe kjo varet nga individi në individ. Neve... Jo nga vendodhja pronës. Edhe nga vendodhja pronës, në fakt, edhe nga kjo. Ne kemi pasur raste që kanë ardhur pronar të cilët presin të kompensohet toka bujqësore dhe kërkojnë në kompensim të saj dhe një tokë tjetër, diku, kudo qoftë. Sepse pjesa më e madhe e personave të cilat natrokasin për zyrat tona janë edhe persona që kanë 20 vjet që ndjekin letrat e tyre nëpër zyrat e shtetit, edhe tash kanë edhe një moshë të caktuar ku duan të kenë një trual të ndërtojnë diçka e të kalojnë jetën e tyre të pensionit apo të pleqërisë. Kështu që varet nga individi në individ, por edhe nga pozicionimi i pronës. Kurse kemi shumë pronar të cilët kërkojnë dhe kanë nevojë për kompensimin financiar, sepse dhe gjendja e tyre ekonomike, ne vedim, jetojmë të gjithë rreth e përqark me njëri tjetrin, është e vështirë dhe çdo ndihmë që shteti mund t'i japi edhe në kompensim të pronës, si ata subjektet e shpronësuara që këta janë trashëgimtarë ligjor tani, pra janë niprit ose fëmijët e tyre, të mund të gëzojnë. Është relative, nuk mund ta përcaktoj këtë gjë, por neve flas tash nga kuadri institucional, jemi duke punuar që të vlerësojmë të dyja rastet e kompensimit. Si kompensimin financiar, ashtu dhe kompensimin fizik, por gjerti dhe nuk ekzistojnë vetëm këto dy forma. Ka dhe format të tjera që ligji parashikon për kompensimin e pronarve, janë pjesëmarrje me obligacione në ndërmarrjet shtetërore, është pjesëmarrje në përprivatizime. Pra, formulat të cilat ne mund të identifikojmë janë më shumë dhe më të gjëra se sa thjesht. Këto janë më të thjeshtat edhe më të përdorurat dhe më të kërkuarat, edhe më të njohurat nga subjektet, pra nga pronarët dhe kërkohen. E rëndësishme është që ne kemi marrë një nismë, të cilën kemi kohë që e kemi filluar, por që është shumë e rëndësishme për procesin. Po punojmë intensivisht që të bëjmë renditjen e të gjithë vendimeve të kompensimit të dhëna në këto 23 vjet, si asnjëherë tjetër, pra asnjë qeveri nuk e ka marrë përsipër ta bëjë këtë punë. Për fatin e keq të pronarëve dhe të shqiptarëve, kjo është një punë e rëndomt institucionale që duhet bërë, duheshë bërë me kohë. Ne po e bëjmë, kemi filluar që në muajin nëntor të 2013-s, jemi në hapat përfundimtare të këtij procesi. Urojmë që në dhjetor të nxjerrim përfundimisht listën e vendimeve të kompensimit të dhëna në gjithë Shqipërinë në 23 vite. Këtë javë që vjen lidhim një marrëveshje dhe me drejtorinë e përgjithshme të arkivave për të na furnizuar me ato pjesë të dosjeve të cilat ne nuk i disponojmë në arkivën tonë, por që janë në arkivat vendore të disa qyteteve. Jemi duke lidhur një marrëveshje me ta, sepse dhe ligji është i tillë që ata nuk mund të na i sjellin dosjet në këtë formë, por duhet të bëjmë një procedurë. Dhe me marrjen e këtyre dosjeve nga arkivat vendore në përrethe, ne themi se mund të bëjmë një skaner shumë të mirë të gjithë vendimarrjes për kompensim të kthyer në këto 23 vite. Nga momenti që rendisim dhe krijojmë të regjistër të këtyre pronave për kompensim, shteti fillon dhe llogarit faturën e kompensimit. Fillojmë një rendisim të gjitha pronat që janë për kompensim fizik, sipas vendimarrjeve të viteve, të gjitha pronat që janë për kompensim financiar, sipas vendimarrjeve të përcaktuara në këto vendime, dhe me radhë, sipas llojit që vendimet përkatëse ndër vite kanë përcaktuar për secilin pronar. Kam përshtypjen se fatura është e tmerrshme. Fatura është shumë e madhe. Fatura është shumë e madhe. Ku do gjenden? Rumania është një shtet i cili ka pasur të njëjtin hall dhe shqetësim si Shqipëria, si një nga vendet ish komuniste të dalë nga një regjim.
Dhe shteti rumun është përballur me një situatë të tillë dhe me një faturë shumë të madhe financiare për likuidimin e pronarëve, edhe pse duhet të pranojmë faktin që sistemi i pronave gjatë regjimit komunist në Rumani nuk ka qenë kaq i egër sa në Shqipëri. Pra aty deri diku kishte një lloj të drejtë pronësie, kurse në Shqipëri nuk ka pasur fare. U shtetëzuat çdo gjë. Megjithatë, modeli i shtetit rumun është një model të cilën ne mund të adoptojmë dhe jemi duke punuar, dhe përderisa ata i kanë gjetur një zgjidhje kësaj situate me një shumë të madhe lekësh para së tyre për kompensim, edhe ne do të japim një zgjidhje. E rëndësishme është që të nisë ky proces. Se buxheti i shtetit edhe unë ngarkua çik më tepër së fundmi me këtë 7 milionshin e vjedhur, kështu që imagjino ti shtojmë edhe faturën financiare. Ne mos futemi. Jo, po themi që buxheti i shtetit ti shkreti rëndohet për ditë me gjëra se ne është shumë e vërtetë kjo. Prandaj neve kemi nisur të bëjmë transparencë dhe këtë procesi që në ditët e para tona të punës, që edhe qytetarët, edhe pronarët të dinë çfarë vështirësie është shteti sot. Të paktën ky shtet, kjo qeveri që ka marrë përsipër të bëjë diçka edhe për shtresën e pronarëve. Dhe në qoftë se nuk bëjmë transparencë, në qoftë se juve si pronar nuk e dini se çfarë mundësish konkrete ka ky shtet për të likuiduar pronat e tyre, nuk vinit na kërkoni dhe shumë strategjike. Po Rumania si e zgjidhi? Rumania ka disa formula, ka përcaktuar disa formula për zgjidhjen e këtij procesi, ka përdorur letrat me vlerë dhe ka përdorur ankantet në shitjen e pronave publike për pronarët. Është zgjidhur dhe pronarët e kanë pasur kohë të bëjnë edhe observimet e tyre, le të themi, kundrejt kësaj zgjidhje, dhe ka pasur një rritshmëri normale të procesit të punës në këtë menaxhimin që bëhet në Rumani. Këto janë formulat dhe zgjidhjet. Në një moment që jemi, ku do përplasemi me një faturë shumë të lartë kompensimi për shtetin shqiptar. Si quhet? Baraz me? Nuk dua të përmend shifra, sepse shifra të përmendura nga goja ime duhet të jenë zyrtare. Por janë shifra të konsiderueshme. Për shembull me përqindjen e GDP-s. Nuk është e kot të flasim tani, sepse neve do dalim vetëm na përshtim ndonjë. Do dalim me shifra zyrtare, sepse kështu duhet të flasim në këtë moment. Dhe kjo është e vërtetë. Ta e usqarove që do të bësh? E di si usqarova që mos prit se sa afërmi, do të thënë po punojmë fort, po s'ka lek shteti edhe. Në fakt, kjo nuk kemi për momentin paraqitur të tjerë në përgjithësi. Domethënë, me gjithë përpjekjen që jemi duke bërë konkretisht, nga që janë shumë të zhgënjur sepse 23 vite janë sorollatur dyert, aq më tepër dyert e agjensisë ku unë drejtoj. Po, janë shumë të lodhur dhe që t'u japësh një garanci është shumë e vështirë. Shtresës dhe grupit të pronarëve. Megjithatë, unë hyte ata që dua pronën mbrapsht. Gerti, faleminderit shumë për ofertën për paratë. Po, dhe kam pronën në Karaburun, prindrit e mi, domethënë, familja ime, kështu që jo. Hyte ka ata që kam të vështirë për shkak të pozicionimit të pronës, të pranoj para për shpërblimin e saj. Megjithatë, wait and see. Po. Kemi do waitim ne, kemi 23 vjet. Wait and see. Po presim në 23 ditë. Në farë mënyrë listimi është bërë. Unë nuk do të mbaj më shumë. Ju falenderoj. Unë të falenderoj shumë as edhe juve, drejt rrugës për Valona. Po pra për tek pronat. Drejt rrugës, këta zogëni që thonë Sonila, drejt rrugës nga dëti. Nga dëti. Jo, unë të falenderoj shumë, Sonila, për këtë sakrifikim të fundjavës. Ishte kënaqësi. Edhe me lirën, por duke qenë se e kishim si lloj debutimi në weekend, edhe çështja është shumë e ndjeshme, nuk mbaron kurrë sikundër e the. I the që duhet marr një dosje dhe duhet na duhen orë të tëra në transmetim, ndoshta do një orar të konsiderueshëm, megjithatë thjesht edhe sa për t'i dhënë një panoramë. Mirë, ne prekëm pak, ishim me titullaren e pronave që për ditë haset me njerëz të profileve të ndryshëm, kryesisht pronarë dhe që kërkojnë të drejtën e mohuar, të drejtë apo që janë viktimë dhe kanë qenë viktimë me mbivendosjeve të shumta që në Shqipëri janë natyrë dhe janë bërë lajm dhe janë bërë fakt në vitet e fundit. Mirë.